Mirëmbrëma, ju përshëndes, do jemi bashkë në këtë edicion informativ, ku ndër të tjera do të ndiqni. Një aksident tragjik ku dy mjete u përplasin përballë me njëra tjetër, nuk ka marrë jetën tre personave në një segment të rrugës së Arbrit këtë mbrëmje. Nga përplasja fatale u mbën jetën dy vëllezërit Kujtim dhe Murat Istrefi. Viktima e tretë, Lulzime Istrefi, ndroi jetë rrugës për në spital. Katër persona mbetën të plagosur nga aksidenti që u shkaktua nga shpejtësia e mjeteve. 44-vjeçari Andriu Bode dyshohet të jetë ekzekutori Edmond Papës në 16 dhjetor në Tiranë. Mësohet se Bode ka emrin e tij të dytë pasi është quajtur më parë Edvin Bode. Report Televizion ka siguruar foton e 44-vjeçarit i shpallur në kërkim nga policia. Ai u ndihmua nga Albano Velo gjatë ekzekutimit të Papës dhe ndonë se u kamufluan filmimit e kamerave të sigurisë shërbyen për t'i identifikuar ata. 30 ditë në paraburgim është lënë Dibran Hoxha, i njohur si Kobra, i akuzuar për vrasjen e 31-vjeçarit nga Kuksi Visart Cengu në lokalin e tij në Prizreni. Riu dhe dy shokët e tij u qulluan pas shpine nga Kobra, i dënuar 16 herë me pretendimin se nuk paguajtën fakturën 400 euro. Qeveria është mbledhur në një takim të thirrur nga kryeministri Edi Rama në vilën 31 në zonën e Ishbllokut. Para nisjes së takimit, kreu i qeverisë ka publikuar një foto në rrjetet sociale ku nuk lumenjan batuta, duke e konsideruar si momentin kur bën detyrat para orës së mësimit. Pensionistët ishin të parët që u drejtuan zyrave të postës shqiptare për të marrë pjesën e tyre nga paku e madhe anti-inflacion. Shumë e vlerësojnë pagesën 8000 lekë nga qeveria si dhuratë të mirë për fillim vit, ndërsa të tjerë thonë se nuk mjofton as për ilaçe. Rreth 370 fëmijë paraqiten çdo ditë në urgjencën e pediatrisë për shkak të komplikacioneve në rrugët e frymëmarrjes dhe temperaturës së lartë. Përballë këtij fluksi, prindrit presin gjatë në radhë. Nuk kanë mundur të arrijnë një marrëveshje për krijimin e qeverisë së re përfaqësuesit e partive politike të shumicës parlamentare në Malin e Zi. Pas takimit, kriza politike është thelluar ku edhe përfaqësuesit të shumicës kërkuan shpërndarjen e parlamentit dhe mbajtjen e zgjedhjeve.